derisa arritëm me bë një kat mbi tokë, që do të thotë kati përdhes. Ishin aty në pyetje dikon 500 metra katror, edhe komuna mori vendim me inspektoratin e punës me rënë xhamin, xhamati rezistoi, myftia rezistoi, edhe nakni rezistuam, edhe u bën një marrëveshje e brendshme që matutja të mos vazhdohet, mirë po edhe ajo pjesë. Objektin në cilën jemi xhamia, matini, ka 2150 metra katror. Bismillahirrahmanirrahim, fillimisht jo dëshiroj mirëseardhje dhe ju uroj juve, stafit tuaj dhe të gjithë shikuesve të televizionit tuaj muajin e bekuar të Ramazanit, duke lutur Allahun e madhëruar që të na jep mirësi, begati dhe me na mundësu shfrytëzimin maksimalisht të këtyre ditëve dhe netëve të këtij muaji të bekuar. Se përket xhamisë, jemi këtu në xhamin Hoxh Shuaib Arnauti, përndryshe e njohur në masën e gjerë si xhamia Matini, për shkak të lagjës Matini, këtu që kemi përballë. Xhamia kjo në të cilën jemi është një dhuratë mos pari prej Allahut, pastaj është dhuratë prej këtyre besimtarëve musliman, kryesisht të Prishtinës, kryesisht të këtyre lagjave, të cilët me vullnetin dhe dëshirën e madhe të tyre në vitin 2005 e kanë hap një mesxhid në rrugën Isa Kastrati. Mesxhidi ka qenë me qira, pastaj kanë pas imam vetëm për ditën e xumas, vaktet i kanë falë disa të vjetër. Pastaj në vitin 2007 kanë ardhur dhe kanë kërkuar prej meje që t'jem imam i tyre, dhe pas një kohë jemi marrë vesh edhe në kam marrë, dhe kemi qenë një mesxhid tjetër me qira, pastaj kemi kaluar një tjetër me qira, dhe në atë kohë, në vitin 2008-2009, kemi kërkuar tokë për me ble, edhe pse nuk kishte mjetën atë kohë, por vullneti dëshira e xhamatit ishte e madhe, por nuk gjenin pronë, dhe në vitin 2010, ma konkretisht në natën e 27, që shpresojmë të ketë qenë nata e kadrit, më telefonën pronari i kompanisë së materialit ndërtimor dhe më informon se ai me vllaun dhe me motat, me familjen, kanë vendosur t'i dhurojnë 10 ari, pra një parcel prej 10 ari, për ndërtimin e xhamisë. Dhe ishin ato momente shumë emocionale, se ishin prag të iftarit, pastaj e lajmëruam xhamatin para namazit të teravive, edhe disa nga gëzimi, disa nga emocionet një pjesë e madhe e përjetun edhe me lot të gëzimi, dhe u vendos që këto të qitet gurthemeli i xhamisë Matini. Dhe miftivi nderuar Naim Tarnava erdhi me bashkëpunëtorët e tij, me xhamatin e xhamisë, edhe që të ngurthemelin, edhe hapom domethënë atë gropën e madhe, që të atë plloshe masive, pastaj duke qenë poshtë në dhej, duke punuar, inspektorati i punës erdhi edhe ndali punën, ata shkuan, ne vazhduam, ata vinin, ne vazhdonin, shkonin kështu me radhë, dal nga dal, derisa arritëm me bë një kat mbi tokë, që do të thotë kati përdhes. Ishin aty në pyetje dikon 500 metra katror, edhe komuna mori vendim me inspektoratin e punës me rënë xhamin, xhamati rezistoi, myftia rezistoi, edhe nakni rezistuam, edhe u bën një marrëveshje e brendshme që matutja të mos vazhdohet, mirë po edhe ajo pjesë prej 500 metrave katror të mos rënohet. Edhe aty filluam me fal namazin, edhe në Ramazan e parë filluam bile me hatme, edhe që sot e kësaj dite prej 2010 deri kur jemi tash 2025 të namazi i teravive falet me hatme, po ashtu falet edhe namazi i natës. E pas ju ndrove, po shteti lokal, edhe të tjerët, ato që nuk e bën ata përpara, por vitet të tjerët e bën, se tash po duhet mi bë marketing askujt, këta të tjerët e bën për 6-7 muaj, u dha leja, prona u bart në emër të bashkisë Sistave, që do thotë është vakaf, edhe kur u ndërtu xhamia, u ndërtu krejt gati në atë parcelën që ka u dhuruar dhe nuk mbet hapësirë. Mirë po vëllezërit krasniqi, Allahu i shpërblet me të mirat e tij, me të dy botët, kur e panë se tash nuk mbet hapësirë, në anën tjetër ka kibla, prap e shtyn murin e tyne, prap me tutje dhe dhurun edhe një pjesë tjetër, që tash e kemë dispozicion,
Dhe kështu që filloi pastaj ndërtimi dhe u bë shpejt, edhe u bë marrë, edhe u bë mirë nga kompani ndërtimore vendore, nga inxhinier vendor, besimtar nga arkitekt vendor, dhe kështu vazhduam derisa kur realizuam punën. Objektin cilën jemi xhamia, Matini, ka 2150 metra katror. 2150 metra katror, ka podrumin që është komplet 90 dikon 600 metra katror, pastaj salla ku i falim namazet ditore, dikun 500 metra katror, salla qendrore, kjo që jemi dikun 500 metra katror, mafili i parë 250 metra katror, mafili i dytë 220 metra katror. Parafërsisht, dhe më thonë, mundet me akomodue xhamia, parafërsisht, ndoshta kështu pak me ngushtua, afër 2000 vetë. Pra, afër 2000 persona janë në kulmin e kësaj xhamie. Po brenda xhamisë, pastaj në Ramazan kuptohet që ka dhe shumë më shumë në xhama e në bajrame, falen edhe jashtë, edhe për korridore. Është domethënë një kombinim i arkitekturës bashkohore dhe duke gërshetuar apo duke kombinuar edhe me arkitekturën e lashët apo të vjetër, dhe ka 2 minare nga 57 metra, ka dhe 2 ashensor për ata që janë të handikepuar, për ata që janë të smur. Kjo është domethënë diçka e re për xhamit tona që duhen të ardhen këto xhamit që kanë më shumë se një kat me pas. Janë mësuar të tjerë që kanë probleme shëndetësore së smundjes. Ka gjithë infrastrukturën e duhur në podrom atje, një pjesë i takon gjinisë mashkullore, një pjesë i takon gjinisë femnore, që do të thotë janë salla ligjëratave edhe për burra edhe për gra. Është këndi i lodrave për fëmijët, sepse nanat mund të jenë me fëmijë apo të sjellin të vegjëlit e tyre, dhe gjatë kohës kur kanë ligjërata apo kur ato mësojnë me mësuesen e fesë, e cila është aktive shumë dhe shumë e suksesshme në mësimdhënie, atëherë fëmijët i lënë aty te këndi i lodrave që është i plastifikuar dhe i ka lodra, ato është në rregull. Pastaj në anën tjetër e kemi sallën e ligjëratave për burra, e kemi dhomën e pritjes së mysafirëve, e kemi bibliotekën e pajisur me 10 kompjuter, e kemi zyrën e imamit, kemi domethënë toaletet, kemi tushkabinat, abdeshanat e mëdha bashkohore, dhe kemi 4 tabela të mençura që shërbejnë për me konkretizue mësimet edhe unë si imam, po edhe mësuesja e fesë, dhe besoj edhe shpresoj për momentin e plotson çdo gjë çfarë duhet besimtarë. Unë nuk e kuptoj, sepse ky zhvillim i hapshëm teknologjik po bën për me ndryshuar. Po për momentin nuk besoj që kemi diçka mangut, përveç dëshirës ndoshta për me qenë më aktiv edhe ne edhe xhamati. Për ndryshe mohen mësimet. Pra ajo që ka përmendë Hoxh është xhami, e kuptohet, por është edhe një lloj shkolle, një lloj institucioni në vete, të pas parasysh infrastrukturën që ka për nga brenda dhe nga jashtë. Abdeshania, zyret, besoj që këtu vinë dhe njerëz, biblioteka, pastaj hapësira për femra, abdeshania që është pastaj banjë të kështu me radhë, kjo bën një institucion në vete. Po thonë drejtën në Evropë, komuniteti jonë atje që janë, këtë lloj xhamie e kishin shndërruar si universitet ndoshta. Ata i kanë më të vogla xhamiat, edhe me metra katror më pak, po i kanë shumë domethënë funksionale apo shumë të shfrytzueshme, apo më mirë thonë i shfrytzuar shumë. Na i shfrytzuar më pak. Shumë pak. Po na i shfrytzuar më pak. Atje gjithçka do të thotë sillet rreth xhamisë. Ndërsa tek ne ndoshta shumë aktivitete që është mirë me i bën xhamin, ndoshta i bëjmë dikun tjetër. Edhe ndaja ku ta diun, po më rëndësi është që ne që shtetë populli i kemi dalë hakut xhamatit. I kemi dhuruar aq sa kemi pas mundësi. Në fakt ne kemi qenë si ideator, për ndryshe xhamati ka po xhamin, se ne nuk e kemi po xhamin. Normal ka qenë prej fillimit nën, ç'më thon, vëzhgimin e institucionit bashkisë islame, kemi qenë koordinim me Miftiun, që na ka përkrah aq sa ka pas mundësi, dhe në fund ndoshta kjo është pasuria më e madhe pasi ne të shkojmë në botën tjetër që e lëm për besimtarët apo për gjeneratat e ardhshme që pra përveç namazit xhamas, hutbes së xhamas, që është natyrshme për çdo hoxh pothuajse, kemi pa që ka edhe aktivitetet e tjera, ka ligjërata tash, kuptohet në muajin Ramazan, është për xhamiave më memën Prishtinë në Kosovë dhe kam rastisë me pa shumë xhamat që vinë nga Shkupi dhe nga qytetet e tjera. Na flisni pak për aktivitetet jashtë dhe brenda Ramazanit. Po,
Ajo që keni vrejt është të vërtet, edhe çdo njëri t'i bjen sy, kush ka lënë kësaj do hiç mos hyjë në xhami në Ramazan edhe ditën, sidomos në mbrëmje, do të thonë numri i madh i makinave që më thonë e vërshojnë lagjën nga të katër anët. Ba më interesu çka po bëhet brenda. Sigurisht që janë njerëzit kurreshtarë dhe pyesin, sepse këtu vinë edhe vizitorë që janë praktikues të fesë, thonë drejtë vinë edhe që janë musliman hiç. Unë këtu kom prit një familje verën e kaluar, të krishterë nga Shkodra, që jetën në Gjermani, po kishin pa në internet, edhe po i bojnë një vizitë Kosovës, po në kryeqytet i kishte të rihin, do më thonë, si institucion fetar, xhamia, matini, edhe kishin dalë me pa dhe diçka tjetër. Por ajo që e bën të veçantë është gjallëria, sepse këtu kur hapet mëngjes xhamia, deri pas namazit të yatsis është e hapur. 20, do më thonë 24 orë, po do më thonë ditën sapo i bjen. Po sapo i bjen, verës është edhe më gjatë deri se yatsia shkon deri në orën 23, do më thonë derisa të kryhet. Kështu që tash po shoh që disa po shfrytëzojnë edhe që janë praktikues, sepse po hyjnë për nevojat e tyre apo më freskua verës apo ta dione. Elhamdullah këtu ka shkolla afër edhe publike dhe private, shoh edhe nxënësit edhe nxënësat të cilët e praktikojnë namazin duke shku poshtë apo duke shku lart, hyjnë në xhami këtu, freskohen, marrin abdes, falin namazin edhe shkojnë. Jashtë Ramazanit kemi mësim besimin që nuk ka xhinia mashkullor, nuk jam i kënaqur. Ka disa të pjekur që vinë, disa fëmijë, por jo shumë aktiv, jo shumë të rregullt, sepse arsyetimi është që këto gjana po mundem edhe në YouTube, po mundem edhe në internet, edhe pse unë e them që kjo është një begati që i kem këto rrjetet sociale për ne që dojmë shfrytëzu, po prapse prap. Nuk ka mundësi një rrjet social me të bëu ty xhami, nuk ka mundësi një rrjet social ty me të bëu shkollë, apo me të bëu spital, me thonë në po shërohna në shtëpi, pse se ose po lexoj për mjekësi dhe po shërohna. Jo, duhet me i lidh fëmijët me xhami. Kur gjë mos mësofshin, mësojnë edukatën. Prezenca fizike ka të mirën e vet. Po, ajo atmosfera që është xhami nuk është dikon tjetër. Pastaj kemi ligjërata, përveç para xhumos, edhe xhuma që është obligative, kemi edhe ligjërata gjatë javës. Në anën tjetër ka xhinia femërore mësuesja është aktive, sidomos sezonën e verës ka 3 herë ligjërata dhe ka mësim dhënie, domethënë ka nxënëse. Kemi edhe takime her pas here me xhamatin, edhe ndaj ose në dhomën e mosafirëve ose në zyrën time. Po ashtu, thuaj se nuk ka ditë që nuk vinë njerëz që kanë hallë, që kanë brenga, që kanë shtetësime, kanë borxhe, drejtohen. Mendojnë që çdo gjë mundet hoxha me zgjidh, mirë po ne nuk mundemi krejt me i krye kërkesat e besimtarëve, por që shtojnë të vjetët ajo që nuk arrihet të tëra, nuk lihet të tëra. Ne mundohemi të jemi në shërbim të besimtarëve musliman. Pastaj këtu organizohen edhe kvizet e editorisë, zakonisht mësuesja është shumë aktive në këtë drejtim, edhe nxënësat e xhamisë sonë çdo herë janë domethënë në atë treshën të rënditur atje lart, në nivel të kryeqytetit dhe në nivel të shtetit. Tjetër gjatë Ramazanit shtohet xhamati, po shtohen edhe aktivitetet. Në Ramazan çdo herë interesohemi që lexuesit i kemi të përgatitur profesionalisht. Dhe zakonisht hafizat Kur'anit, herë 2 apo herë 3, të cilët ja dhan hakun, këtu falet namazin me hatme, një orë 20 minuta parafërsisht shkon, aty do më thonë, edhe për çudi, xhamiat ku nuk falet me hatme janë ndoshta me pjesë të tyre të zbrazura, këtu me hatme edhe është e mbushur. E tëra, që mesazhi është që ka nevojë ky popull, dikon të ketë edhe me hatme. Edhe ne kemi fillu, prej vitit parë kur kemi fillu këto, edhe shpresoj që ata që vinë pas nesh ta mbajnë kështu deri në ditën e gjykimit. Përveç namazit të teravive me hatme, falet edhe namazi i natës, dikon ja 60 minuta, edhe ka atmosferë shumë domethënë emocionale, prezencë të madhe të besimtarëve dhe besimtareve, po ashtu çdo natë para namazit të teravive ligjërohet nga ona apo edhe mësafir të tjerë, dikon për 20 minuta, ndërsa në 10 e fundit, po ashtu dikon 20 minuta, mbas 4 rekateve, ka këshilla, ligjërata, po ashtu është bosh shprehi tradit që çdo të diele, që zakonisht janë 4 të diele, kemi mësafir, edhe këtë vit startojmë me kryimamin e Këshillit Bashkisë Islame të Prishtinës, pastaj diele 2-3-4 marrëm mësafir zakonisht vendit tonë, në Kosovës, po marrim hoxhallar të cilët janë të përgatitur edhe të cilët i kërkon xhamati, sepse nuk i marr ata për çefin tim apo për tonë, po për çefin e besimtarëve. Po kanë po keni çef këtë Ramazan, i dhon disa preferenca,
Edhe interesant është në ato ligjërata që organizohen të dieleve pas namazit të drekës, jo një sallë pothuajse gati këto sallat janë të mbushura. Këto janë disa nga aktivitetet, shtoj asajna edhe iftarët që i bojmë, tash këto kohët e fundit edhe temperaturat e ulta, edhe të reshat atmosferike nuk përdojnë komoditet që iftarët organizohen për xhamia, tash iftarët i organizojmë, fillojmë këtu për xhamis, falim namazin, mirë po shpesh jemi në për restorante, ambient të ndryshme, në ambient të tjera. Rrugtimi juaj si imam, sigurisht është histori pak më gjatë, për pika të shkurta, ishte dëshirë vullneti juaj personalisht, ishte dhe ideja prindërve, dhe ku keni kryer shkollë pa medresen, pa ashtu edhe studimet? Po, unë ve nga Treva e Llapit, nga fshati Sibovce i muhaxherëve, Sibovce i Podujevës, sepse aty janë dy Sibovce, Sibovci i Jerlive vendasve, Sibovci i muhaxherëve. Do me thonë, na jemi të dëbuar në vitin 1878 nga Sanxhaku i Nishit, familja ime ma konkretisht të dëbuar nga fshati Simnic. Për ata dhe një pjesë e madhe, familjes sonë e mban mbi emrin Simnica, ose më thonë gjysma, e gjysma tjetër e mban mbi emrin Musliu, edhe kemi edhe disa që kanë mbi emrin Emini. Fshati im aty, apo ne muhaxherët shuhemi si fetar, do me thonë tradicionalisht e kemi majt fenë. Se jemi friksu, se kemi fqim verior nga asimilimi, ku ta dione, kështu që feja ka lujt një rarë dhe lunë edhe do të lunë gjithmonë që ka përmerujt identitetin, jo vetëm fetar, për identitetin kombëtar. Pra vinë nga një familje tradicionale, si në zonës të fillore, kam qenë tash kur njërin vetën e parë pak në ashtaj ben me u lavdu, po kam qenë i shkelqyshëm dhe thonë drejten asnjëherë se kam ndërru me qenë hoq. Si andër se fëmijë kam pas me u bo mjek. Edhe më ka pëlqyer, do me thonë, ajo garderoba, uniforma, edhe ajo elegancia e mjekve, edhe gjithmonë e kom ndru që nesër me i pas ato dëgjuset të qafë, mantilin e parë dhe me qenë dikon në për ambulanta, apo në qëkuku, apo ku ta dione. Mirë po, baba dhe nana e njerës që ta duen më të mirën. Nuk ka dikush ta dënë më të mirën. As gruja, as fëmija, as kërkush. Më të mirën ta dënë jona dhe baba. Dhe baba si dashamir i fesë. E që po e thamë, une nuk e kam ato atë shumë, a i ka qenë i flak për xhallarëve. I flak ka qenë. Edhe e kujtoj kër ishëm vitin e parë medrese, a i çdo javë e lënte punën në xhamovin të u falte medrese. Si hynte te dera, në zonësat ka 14-15 vjetë. Do me thonë, në vitë parë, a i thënë të selam aleikum, si hoxhe fendi, si hoxhe fendi. Për shak dashnis e ka pas. Po, dashnis madhe, edhe këtu të qeshin aty, se qysh hoxhe fendi, ai nësë dishëm mirë, nështë gjanat elementare si dishëm, dishëm mirë me lexu Koran. Si fillestar. Edhe i thesh, baba, pëse për i thu, ke krejt ta kanë më bëha xhallar. Edhe vërtet, aty ka qenë hoxha e Krembe, ka qenë hoxha Sadate, hoxha Faruk, Recep Lushta, Krimami, hoxha Gjelal, hoxha Ifan Salihu, kanë qenë hoxhallar plët, s'po më përmend këtë, s'po më kujtohen, po me të vërtet shumica janë bo imams, shumica janë sot hoxhallar edhe punojnë në sferën e davetit. Dhe dashnia e madhe tina më tha me shku në medrese, veç ta ka leje të mesme medrese. Hiç ta mos u bën hoxha, siç sa e ka ditë që të rish aty. Edhe në formë skiçore pa u bën. Mësosh aty, jo po e shef pastaj realitetin, edhe pjekesh, brëmosesh aty. Edhe e shef edhe mësimi që ka qenë aty, mësim dhënia ka qenë shumë nivel më të lartë në për shkolla tjera. Edhe stafi shumë i përgatitur, këtë profesorat hoxhallar tonë të diplomuar disa në vitet e 70-ta, disa vitet e 80-ta në botën islame, në për universitetet, që është Universiteti Al-Azhar, ose Universiteti i Medinës, ku ka qenë Dr. Recep Boja, ose Universiteti i Bagdatit, ose Universiteti tjetër, në për botë, Universiteti me renome. Në ma qenë më të përgatitur se stafi këtu që ka qenë, apo nivelli shkollave tjera. Dhe kom shku aty, se Zotit është njetin e din, kom shku për hatër të babës, jo për hatër të babës. Pa, sigurisht. Edhe më kam përkra, familja edhe xhallarët, edhe kujtoj, do të thotë, prej vitit parë ka fillu dhe më thirr hoxh, edhe për me të bo pak, do me thonë, me autoritet, mas parit do të më të animu familja jote. Pas të fqitë, kështu që 2 vjetet e ne në lap kam pas të radit me nëru me interesantat, shumë talebet, kjo është talebe e gjinë, dyqysh si gjysëm i shajt me konkë. Edhe medreseja, drejtë me thonë tipi konviktit, medreseja e mbëllt, pak shkollë ma konservatore, unë nuk e kom gjetë vetësh. Sinqerisht, po e them këta vitin e parë, çdo të dilën për me kërën në shënarë, se ma kemi pas mëse me dhe të shtunën, unë e të qaj dilë shapi shpisë. Hajtë edhe këtë javë shkaj.
U kthej atë shtunë, thësha mo nuk shkoj. Hajt, edhe një herë, hajt edhe Të një shty herë, vazhdimisht. të shty, edhe dikur ka viti 3-4 duke I po sulme ndaj islamit të muslimanëve, edhe duke I po taljet, so talë që në neve, a jeni ju në drese, po ju që në alanë në neve kur vdesëm, edhe do fjallë që si lejon etika e besimtarit në I fona I thejshin neve, a ju që mirë me dekën, me gjenazën, me këto e sende, na I kundështëshim, po kur nuk I argumente, s'më nështë I fenë me gjaks edhe me gjuhë edhe me durti me mbrojt. E shifshat nevojshme që unë më përkatit. Edhe ka viti I tretë, së dhe më viti I katërve që fillun pas të I debatet, fillun ka pak me mendu ma ndrysh, edhe aty e pash që shumë është rrugë e duhur me u hoqë. Edhe kyta me dresen, më marrën, nuk shkua me vullnet, po marrën shërbimin ushtarak, atëre në Jugoslavi, edhe atje kom hik shumë, e kom hik ata që më thonë dzite u lirit, sepse qëlloj edhe kuha e luftës, e unë isha në Vojvodin, po pastaj 5 mujt e fundit na qunë atje ka Kroacia, njëherë me rujt kufinin, pastaj u futëm atje, e sulme të pa logjikshme që kanë bo, sa granata, sa predha, sa Pra që përjetua këtë sfidë në... 5 muj ato si në film më mduket, edhe sot kur e kujtoj nuk më me besu që shkom shpëtu ka që mirë, alhamdulillah. Këse plot janë vra aty, po pej shqiptarëve pak. Shumë janë vra, du me thonë, dërmjet vetit ata, po pej neve janë vra ma pak, po pej tonë ka pas të vra. Pas të jam këthy këtu, nuk u pranova, aplikova në Medinë, nuk u pranova, edhe fillova vitin e parë në Universitetin e Prishtinës, fakultetin filologjisë dega orientalistik. Atë mësoj gjuha arabe, gjuha turke, osmane, mësojshin disa landë, gjuhë shqipe, gjuhë angleze, atër ka qenë edhe landa e mbrojtjes, më kujtohet. Edhe pas një viti, në 92-ën, alhamdulillah, me vullnetin e madhë, doktor Xhaboja, me Miftin Oktel, profesorin e internave, të tjerët, këta janë, dhe më thonë që do të shku në historie për të këta janë boshkaktar, kryesor, që sot është fakulteti I studive islame. Edhe gëzimi madh për neve që nuk patëm fate me shku me studio jashtë. Edhe jem gjenerate e parë, kemi qenë nëse zgaboj, kemi qenë 40 studenta, 20 të rregullt, 20 me korespondencë, ama më mi thonë 80-90% I mama, që s'ka mund me kry shkollimin. Edhe atë kemi pas fatin që orën e parë, edhe për 2 vite na ka ligjerua edhe hoxha I mirë njohur Sherif Ahmedi, që ka përkthye Kur'anin, apo domethëniet e Kur'anit, edhe ka ligjerua hoxha Xhaboja, edhe të tjerët, aty kam qenë për 2 vite, pastaj, mas një pauzë për 4 vite, domethënë në mas shkollimit, ushtria, edhe studimet, në atë njëjtën kohë isha edhe imam, 4 vite kom ushtru, domethënë edhe detyrën e imamit, në vitin 1995, kur unë kisha 24 vjetë, mu më dollë pranimi në Universitetin Islamik të Riyadit. Edhe kur thuj se shpresat ishin shujt ma, sepse edhe ajo mosha që lejon me shku në studime në Universitetet Islamike në Saudi, që është një në Riyad, një në Mekë në Medinë, është deri 25. Edhe më lejmon që jam pranue, e pas të ndërprejta I më mlakun, shkova studime, kryva Institutin e Gjuhës, kryva fakultetin, edhe praktikin e kemi pas një semester, edhe u ktheva në Kosovë, edhe fillova të stadiumi Prishtinës të Xhamia e Tregu, tregtarëve, dhe unë aty isha imam për vaktin, ndërsa një koleg tjetër ishte për xhuma, për 3 vite isham aty, pastaj u transferova këtu, deri sot. Deri sot. Besoj që do të jemi deri në vdekje. Po vallahi kjo është ajo, do të thonë, ajo kënaqësia apo ëmbëlsia e këtij rrugtimi është që jemi përballë me çdo sfida vetë. Jemi falë nëpër mesxhide, 2 mesxhide kemi qenë më poshtë. Po mbaj mend njërin për tyre. Edhe njëri mos ka pas as kushtet elementare, tjetri ka qenë më mirë, pastaj sfidat me gjetë tokën, sfidat me gjetë mjetet, gjitha këto bashkë kemi kaluar. Po a është kënaqësia o privilegj sigurisht po, ne mendoj që mas vdekjes sime dikush tjetër do të më folë për mua. Nuk më tash me fund veten e parë, po unë jam njëri prej atyne që prej fillimit I kemi gra bashkë kësaj rruge. Po që është dallimi I madh mes atij që hyn I gatshëm dhe atij që fillon gazerve. Jo, disa kolegë kur kanë ardhur për studimeve drejt do të thotë mas një javë apo një muaj apo një vit drejt ka hyrë në xhamia dhe xhamia me këtë infrastrukturën, ai si shef aty ka hyrë. Po ndoshta nuk e shijon kënaqësinë që shijon, sepse na I dimë edhe anën tjetër edhe vujtet që kemi pas, edhe pengesat që kemi pas. Shtira është do javë me të tjerë, erdhën policia, ku është imami, pse po ndërton, me talë media, para mendoj, ka pas qenë ajo gazeta koaditore, para mendoj 2 faqe në mes, në lagjen matin po ndërtohet një institucion, pa leje, po bëhet çtu thuhet që është vendi I krimit, vendi I vrasjeve. Ka qenë një propagandë bege madhe asaj ku e në media. Kur u ndalen, alhamdulillah dashti Zoti,
po sot i kemi demantu me çka, me punën tonë, me unitetin tonë, me aktivitetet tona. Sepse unë i përmend aktivitetet, po këtu ka dhe familje që marrin ndihmë, ka dhe jetim që marrin ndihmë. Ka dhe student që marrin ndihmë, jo prej meje, po prej xhamatit, prej besimtarëve. Po që nga ky xhamat, nga kjo xhami. Edhe besoj që për punën tonë, në veç një du me përmend se kam pas afër vetes njerëz shumë të sinqert, njerëz që kanë dashur ndoshta xhamin më shumë se shtëpinë e vet. S'kam çare me përmend njëri prej tyre Haxhi Muharremin. Ai ka qenë iniciator që mas pari unë në këtë lagjë, se s'kam pas dashnim me atë. Se do kam pas dashnim me gjetë një xhami të përgatitur, të gatshme dhe me startu atë. Ai ka qenë kryesor, ai ka pas vullnetin e madh. Ai nuk i ka pas mjetet materiale, nuk i ka pas shëndetin, po zemrën e ka pas të madh. Edhe Haxhi Muharremi, jo vetëm mu, por këtë xhamatin na mungon. Ka qenë domethënë edhe pse jo shumë i shtyrë mosh, ka qenë njeri i unitetit, i bashkimit. Edhe nuk mundem me kalu për përmend edhe Haxhi Skindën, pranari i kompanisë përparimi, që prej fillimit edhe moralisht, edhe materialisht, edhe fizikisht më ka qëndru mua edhe xhamatit afër. Është një farë traditet e disa jo e mirë që kontribuojnë shumë edhe dhonë shumë, e pastaj dojnë me dalet në saf parë nga të hoxhës. Nuk bëhet. Po për zot po. Më shefe. Te Haxhi Skinda as që del, as që vrehet këtu. Ka musafir, ka xhallar që vinë, ose këta të prendimit dojnë edhe me takue, a e fal namazin e o që shtu dohet besimtari. Kështu do të më qenë. Se ta është lokomotiv, këto është imami. Cili do që është imam, ajo është lokomotiva. Xhamati janë mrapa. E këtu te ne është interesant, një kulturë e mirë, një traditë e mirë, inshallah vazhdon. Këta që kanë kontribuar më shumë, këta mas po këti dalin s'kin. Mirë po kam edhe të tjerë që janë të rinë moshë që kam afër vetes. Se me thonë në bëj vetë me bo, jo në, më nëshme bo këtë organizatë. Pra, ke një staf besueshëm të sinqert që kanë bo punë të madhe. Janë disa, po thonë sinqerisht që nuk janë shumë, 4-5 djemë, ose 6, me thonë. Po ata, alhamdulillah, natën, ditën, se cilë mundohet, vullnetarisht, me dhonë, ma të mirën për vetës. Edhe për momentin, xhamia përveç imamit e ka dhe muezinin, që është i dallu me zanën e tina dhe sillet e tina, e ka dhe me mbajtësin, edhe i kemi disa të rritë të tjerë, të cilët unë i konsideroj si djemë më të mirë këto, edhe alhamdulillah kemi një staf të vjetërve, të cilët me sillet e tyne përmësojnë edhe të rritë se si duhet në usilë. Ata nuk kanë shumë dije, amo kanë shumë edukat, kanë shumë tërbije, kanë shumë etikat, bindje në Zotin. A nuk e din që nëse i falë 12 rekate, sunet ka thonë pejgamberi e fiton xhenetin, amo e hiç pa ditë hadithin e sinetës. Që na dhon një mesazh neve moshës së mesme edhe juve moshës më të re, që nuk ka më rëndësi veç me ditë, po më rëndësi është çka, ato që dhe me praktikua. Hoxh, faleminderit shumë, Allah ju shpëlbeft për këtë minuta që i kushtove me ne. Faleminderit edhe juve, Allah ju shpëlbeft edhe juve për kohën që keni nda për neve dhe xhamin ton, ju dëshoj suksese në rrugtimin tuaj.